Ja, kur i kthehemi më një herë për të gatuar disa gjëra shumë të mira që i kemi prezantuar edhe para pak minutash, por i rikthehemi edhe një herë recetave tona me Miklovan Zeqo, një mik e emisionit në shtëpinë tonë. Miklo, për gjithë ata që na kanë bashkuar tani në ekran, kujtojmë edhe një herë cilat janë recetat që do të gatuaj. Atëherë, receta e parë që do përgatisim është tartari i peshkut ton. Kam përgatitur një lëng karrote me moll jeshile ginger. Të gjitha vlerat brenda kësaj gote. Po, edhe karkaleci me fruta pylli. Dhe do të na duhet për këtë recetë tjetër avokado? Te toni do heth pak mango dhe avokado. Avokado. Këto janë përbërës që ju duhet. Të prera në formë kubike, po këtë mund ta bëjmë edhe pure. Varet si mund ta si e preferojnë. Si e preferojnë, nuk ka asnjë rëndësi. Mund ta bëjmë salcë guacamole me pak pikant, qep. Pra mund ta alternojmë edhe sipas dëshirës, nuk është se është kështu fikse e prerë. Edhe lëngun që kam përgatitur me karrot dhe me moll, mund ta bëjmë ndryshe, nuk është me fruta të tjera, perime të tjera, nëse dua. Patjetër, mund ta bëjmë me panxhar, moll, nuk është e kuptoj. Me frut pasioni. Por ne do t'japim këtë sugjerim sot dhe bëni mirë. Ta bëni siç e bën Miklo, se recetat e tij janë kështu, pa kundërshtueshme. Ndërkohë receta tjetër? Atëherë receta tjetër është gnocchi me gorgonzola, tartuf. Gnocchi është i mbushur me gorgonzola. Shikoj. Ta testoj mirë ja ku është gorgonzola. Është mbushur me krem djathi dhe gorgonzola, ka tamam shijen e tartufit. Dhe është një recetë veçantë, duhet të them. Po. Gnocchi ti kam përgatitur 1 kg patate. 3 kokra veze dhe të diku 200 gram, 250 gram miell. Dhe këto do të ishin masat e gjura për të realizuar sa, për shembull? Po të diku... 2 racione? Jo, më shumë, 5 racione. 5 racione? 5 racione. E po që në kanë shumë, se më duke në pak, vesurin tim. Mirë, Miklo, nisim një herë të realizojmë recetat. Do filloj me recetën e parë, tonin. Atëre, tonin e kamare kam per kubik. Po. Tonin mund të shërbejmë edhe të gatuar. Carpaccio, në zgarë... Pra kemi në shumë variante. Shumë variante. Atëherë, për ta konsumuar krudo, unë gjithmonë do këshilloja ta fusim në një temperaturë të diku rreth 10 minuta në minus 18. Para se ta çdo carpaccio levreku, carpaccio koci, çdo lloj peshku... Jo, për çfarë efekti? Për të sulmuar bateret që ka peshku... Me që se shkru do të ham të sigur, të konsumojmë të sigur. Kjo është ideja dhe duhen kaluar këto fazat për të bërë të sigur të kur të vinë në organizmin të. Atere, marim mango, do e qërojmë. Ndërko, që ti fillon të qërosh mango, në ndua të quaj të hapur të ashma hapsiren e lojës tonë me mesajë mishtë dhe ashur. Është momenti që ju të luani të në dërgoni përgjigjet e sakta, se kur se bëni gjdo dit në fakt, për të fituar dhuratat tona, ku sot ndalemi sërish tek një tjetër dhurat nga Verde Watches, që gjatë këture ditve nga ka knashur me bijut fantastike Morellato dhe naturisht një tjetër do të vi për ju sot dhe me sa dilë është një dhurat dedikuar me shkujve. Ja ku kemi një varse qelsash Morellato e cila do tjetë dhurata juaj për sot. Sa dit lindje ka një njeri në jetë? Kjo është pyetja për cilën do duhet të na përgjigjeni në 5-6-6-6-6 nëse në shkruani nga Shqipëria dhe 55-099 nëse në shkruani nga Kosova. Të gjitha minutat që unë dhe Miklo do të gatuar, do t'jene në dispozicionin tuaj për në dërguar përgjigjet e sakta. Ndërko, Verde Watches, me këto bizhu fantastike Morellato, por jo vetëm edhe me një seri produktesh t'ja zakonçme, për femra dhe për meshkuj, mund t'a gjeni në ETC, në hyrje të blokut, në Coin, por edhe në Ring Center, ku do që lexoni Morellato, naturisht vjen në firmën e Verde Watches. Mirë, dhurata do tjetë këtu tani, duke pritur fituesin e ditës sotme, ndërko, ne qëruam mangon dhe... Mangon dhe avokado. Avokado. Për presë në formë kubike. Pra njësoj si të shkishën prerë tonin. Dhe tonin, po. Dhe të njëtë një, do të bëjmë edhe me avokado. Në fakt, mango dhe avokado janë dy nga produktet të konsideruara mrekullitë të natyrës. Edhe ka një kështu shije të veçantë, por Miklo sugjeron që edhe të dyja së bashku ofrojnë një shije edhe më të veçantë. Prandaj unë i kam hedhur dhe lëngut karrotës dhe mollës pak ginger të jetë pak pikante, se mango është e ëmbël dhe abinohet shumë mirë me lëngun e karrotës dhe me gingerin jep atë shije në gojë. Që bëhet edhe ajo shija e veçantë kur kombinohen
këto produkte të cilat në një shijet të ndryshme. Edhe do këshiloja gjithmonë që tartarin e peshkut, çdo lloj tartari peshku, duhet marinuar gjithmonë në, jo më përpara, por gjithmonë në serviren e fundit. Se po ta marinojmë përpara, po ti hidhja kri, piper, vaj, uthull ose limon, edhe Elia 20 minuta peshkun do zbardhësh, do marinojsh, nuk ishte atë ngjyrën e freskët. Shiko sa rëndësishme është kjo, se ne në pjesë më të madhe të rasteve dim që ta bëjmë sa më shpejt marinimin që të përfithi atë shijen që duam të japim. Tek gjërat që gatuhen në zgar ose në tigan gjithmonë është shumë mirë ti marinosh. Është varianti ti marinosh më përpara se marin akoma më shi. Po tek peshku krudo, tek gjërat krudo është ti marinosh në çastin. Në moment. Pra për të ruajtur edhe vlerat, për të dhënë edhe shijen ashtu siç duhet. Dhe ja tani ne po bëjmë gati. Edhe avokado dhe shoh që i ke hedhur pak avokado apo jo? Mos kemi atë manin për t'i hedhur më shumë. Varet edhe nga preferenca tona, po mund t'i hedhim edhe pak më shumë. Jo, ne duam tani recetën si pas stilit tëndë. Po, po. Okej. Ja. Mund t'a bëjmë edhe me fruta pjulli, jo? Mund t'a bëjmë edhe fruta pjulli. Mund t'a bëjmë edhe me zetare, me ullinjë, me kaperi. Pra mund të zgjedhim ta kombinoj me produkte nga më të ndryshmet. Dhe ti besoj në punën tënde në kuzhinë, këta alternime i bëndër pasera. Po ka dhe klientë që preferojnë dhe me qep. Vetëm peshkun me qep të kuqe. Vërtet. Po, e pret kubike dhe e shërben me... Ashtë kombinim mirë peshkut me qepën? Me qep të kuqe, po. Qëpar së dëgjoj njërë ju, mësojnë gjëra pa fund, dhe në fakt shijet njërzore janë nga më të çuditshmet. Okej, ta njerë dhe momenti për të bërë marinimin. Po, do t'jedhim vaj. Okej. Do t'jedhim pak piper. Krip. Unë nuk i hedh limon, se si e thashtë dhe më përpara, limoni do t'a pjekje dhe do t'a zbardhe. Nga aciditeti, shoka. Nga aciditeti. Mund t'i hedhim lëkur limoni, lëkur portokalli. Pra ti duha me sa kuptojnë më tepër me aromat, apo jo? Po, unë po e preferojnë në këto mënyrë, shumë naturale. Është një mënyrë shumë e thjeshtë, në fakt. Po. Një mënyrë ka ishtë praktike. Dhe e përzjenjë. Këshia të përthithet në m Ndërkohë në Gjermani këto recetat, Miklo, më tërgo pak për eksperiencën tënë dhe Gjermane. Janë të preferuara ose më te për qëfar synojë, si është shia atje? Janë, Gjermanët janë paka shumë të shiet e forta dhe janë të kësastia, të bëllëku. Duan bëllëku. Duan bëllëku. Edhe Gjermanët janë pak, kër ullën në restorant, janë duan vetëm të konsumojnë një pjatë, nuk është të marin antipa, 2-3, si hurimin e vërë. Vërtet, pra me një, shiojnë, ngopën, barën pun dhe ikin. Pra ndë e themi duan pjatat edhe të bolshme. Ndryshë nga në shqiptare që duan të afilojnë graduar me një salat, me një brusket, me një antipas. Për mendimin tim është edhe gjëja më... është më mirë kështu? Më e mira, më... Se nuk e rëndojmë stomakun, shiojmë gjëra të mira nga pak, marim vlera. Pra, në shqiptare dim të shiojmë. Po, për mua, mendimi im, kuzhina shqiptare ka ecur shumë, ka evoluar goxha. Po, po, dhe ne jemi bashkuar këture kuzhinave për te kufive, mjaftë mirë, dhe në fakt edhe në familje, dhe në shtëpi gatuan recetat për te tradicionales. Ndërko, do të montojmë. Vendosim rrethin e kuzhinës. Atëherë. Që duhet apo jo për ta bërë të japin një formë të lezetshme. Atëherë. Dhe kjo do të ishte edhe masa e duhur. Po. Te diku një antipast. Te diku 70-80 gram. Aq shërbet. Pra ndaj quhet antipast. Antipast. Edhe pse në fakt, Miklo, një antipast shion aq shumë, sa ndoshta dëshira të bënd konsumosh pak më tepër, por e ka në dorë ata që i servirin. Servirin masën e duhur që të mos abuzoj dhe të presim këtë pjatën tjetër. Pasaj varet edhe nga klientën, që fëse do të bolshme, e bënd dhe të bolshme. Tani në Gjermani, janë dashamirës dhe konsumues të rregull të produkteve të detit? Janë. Dhe më duket sikur, dhe më duan vetëm mish. Jo, nuk është të duan vetëm mish, është pak vështirë të gjesh peshkun si që kemi neve këtu në Shqipëri me thënë drejtë. Ne kemi më të mirë, më të freskët. Kemi më të mirë dhe më të freskët. Zakonisht, flasim, unë karkalesat në Gjermani i përdorë të ngrira, nuk është të kam gjedu të freskëta. Po, peshk gjenë,
shumë vështirë të gjesh. Ati i gjenë të gjitha, apo si i gjenë është çështja? Po. Ndryshe nga Italia pastaj. Po, po, po. Ndryshon. Ke nostalgji për Italinë, për kohën? Patjetër që kam. Çfarë ndryshon për shembull nga klientela italiane dhe kuzhina italiane me atë gjermane? Italianët janë pak më klient pak më të bezdisur për mendimin tim. Janë kurse gjermanët nuk janë janë më perfeksionistë, sikur i njohin më shumë shihet italianët. Ndodh nga kjo. Prandaj them jam në që din të edhe të konsumojnë, din të hanë, nuk është të them që Gjermat janë... Ama që kanë më praktik, Gjermat? Po, janë më praktik. Qërë t'i javësh? Unë dje më rehat në të ndrejtën. E, po mirë, s'ke vin... kritika. Kur vinë klientët italian, dje më pak t'i bëjnë qik më... Dje më pak më... Më i kujdeshëm. Më i kujdeshëm. Atërë. Atërë, le t'i këthejemi pjatës. Atërë, i dham formën e duhur tartarit. Atërë. Tani. Lëngun e karotës, ginger dhe molli jeshile. Dhe të rrezojmë pak. Dhe do t'ja hedhim si, për apo jo? Jo, do t'ja vendosim në këtë mënyrë. Po të shfar ndovë që hidhet, pse duhet në këtë mënyrë? Atere. Dhe ka besoj një... Nuk është thjesht për të dukur bukur? Jo. Kur neve e konsumojnë, e hapim tartarin dhe merë tamama të marinimin e modës, neve mund të shërbejmë edhe me një sorbeto sipër. Këtu sipër vendosim një akullore portokalli, sorbeto limoni. Dhe mund të shijohet ashtu? Mund të shijohet. Unë në Italie kam shërbyer edhe me akullore qepe. Në habit e fare, Mikla. Si akullore? Akullore që bëhet me qep? Akullore me qep. Po nuk është si akullore kërë hanë? Si qep e ftot, e si sorbeto. Sorbeto me akullore me qep të kushë. Nuk pa i me i gjinoj dot. Atere. Por pra ndaj tham shiet janë nga më të qëdishme, po dhe sorbeto me qep? Po. Ja. Qëfar se dhe gjojmë veshët? Dhe për ta kompletuar? Vendosin erzat. Edhe pjata duket me bukur, por edhe shia. Merë një tjetër. Êshtë pjatë verore. Pa, pa. Janë t'i pas të verore plotësisht. Që duhet t'ket edhe ngjyra. Ja, po t'i shini produktet e këture recetave, janë plot ngjyra, plot kolore. Sepse ju, përvec se me ndoni, ju shefa të kuzhinës të na jetni këshu, recetat të shish me ndoni edhe që të duket bukur, apo jo ajo pjata. Pa tjetër. Ishtë nga detajet e rëndësishme dhe ke zjedhur kështu filizat freskta për t'ja vendosur. Do marim edhe karkalecin me fruta pylli, e atëre karkalecin me fruta pylli e kam përgatitur. E do e t'pyesja, se që nga një kombinim shumë i veçantë. Karkalecin e kam qëruar, e kam pastruar, e kam lënë në krip dhe sheqer, masën e kam bërë një me një. Krip dhe sheqer? Krip dhe sheqer, kam bërë gjusë kile krip, gjusë kile sheqer, edhe i lët e diku 3-4 orë, imbulon karkalecet, që lëshojnë atë lëngun e vetë dhe bëjmë pak më të fort kërkalecet. Pastaj i shplaj nga kripa dhe sheqeri, i vendosë në një enë ku përgatitet fruta pylli, uthu, pak sheqer dhe krip. Edhe i lë, edhe fruta pylli, edhe i lë të marinohen dhe diku 20 minuta kërkalecet dhe marin gjyrën e frutave të pylli. Ja, mërë si fruta pylli. Por edhe shia është me atë shia në athët dhe të ëmbël të frutave të pylli, një kombinim shumë interesant. Edhe mund të shërbejmë, mund t'i vendosim karkaleca tu, mund t'i vendosim si për varet, si nga syri... Si pas dëshirës. Si e preferon shefi kuzhinës. Hajta shojmë njërë si e preferon shefi ju një kuzhinës sot. Mund t'a vendosim në këtë mënyrë, ose si për. Si do dukësh më bukur. Vendosim... Sepse në fund atë do të gjitha këtën do t'i përzihemi njëra tjetërën që të meret shia, por kjo është thjesht për çështjen estetike. Po, e vendosim në këtë mënyrë. Vendosim edhe një klip. Dhe është një nga to antipasta që askush nuk i reziston do t'ja me bindur, që nga momenti i parë që është, edhe pse në fakt kombinimi është i shumë shijeve fantastike. Të lumë që nduart me këtë sugjerim të parja, po e marrë kështu me shumë kujdes dhe ta vendosim këtu. Ndërko, vazhdoj me njokit, kemi diku tek 7 minuta ko, përsa bëhen njokit për shëmbu? Bëhen. Aq, bëhen, normal. Do më ndivosh pak të... Me njëherë, ja. Të duhet ujë, apo jo? Po, pa tjetër, atjera. Tigani të duhet, Mikla? Në duhet e tigani. Okej. Pastrojmë pak vëndin e punës. E do të pastërë. E pa, që bëje shumë pak pisë. Se ka shumë nga ta që për shumë bëllë e duan të gjithë truezën dhe të gjithë e në të përvete, por e pa që punoj me shumë delikates. Okej, atërë. Dhe, ndalim të kënjokës. Do marim kremin e qumshit. E lëm pak
Po, sepse sapo e ndezëm sobën, edhe pse minjerë do të filloj. Pak fare krip, pak fare, se gorgonzola është djatë i kripur, edhe pak fare piper. Ader. Edhe gorgonzola. Jedhim dhe gorgonzolën. Mjaftu e shumadje, gati 2 lukë gjelle. Do të alëm të gorgonzola të shkri. Atere, tek uj do hedhim pak krip të trash. Po. Marim pak krip të trash. E ishë uj që do të kaloj njokit, apo ja? Do të kaloj njokit, po. Jedhim dhe pak vaj. Që edhe njokit, kur të zjenë, marim akoma më shie dhe me njëra tjetër nuk në gjisin. E kuptoj. E bëjmë të makaronat zakonisht, të qëshën e vajtë, që edhe tek njoki do t'ishte varianti i dukur. Edhe peshkun e lëmë në këtë mënyrë. Marim pjatën e servirjes të njokit. Me këto që mbaruan pun? Po. I lëmë këte që të keshë gjitha pësirën për njokit. Atere, presim sa të valoj pakuj. Ndërkohë kujtoj edhe njerë për gjithë një shtamë pyetjen për ditën e sotme, sa ditë lindje ka një njeri në jetë? Një pyetje kështu, interesante, përgjigjen në të cilës duhet të dërgoni në 566-66 për gjithë ju që në shkruani nga Shqipëria dhe 55099 për ju që në shkruani nga Kosova. Verde Watches sjell një tjetër bizhu Morellato, dedikuar me shkujve një varë se qelësa shumë e bukur që e pam pak qastë më parë, qështu që se jo, mund të bëni si një dhurat për gjitha femra që mund të fitojnë, por edhe me shku për vetë në tyre për të patur një bizhu vërtet shumë të bukur edhe të brendit Morellato. Ndërko, i rikthejmë i recetës dhe unë duat të flasë pak për gorgonzolën në pak sekonda për të kuptuar që bëhet fjalë për një produkt vërtet unik dhe të veçantë në lojnë. E vetë, si pas një studimi të publikuar në revistën Amerikanë Nature, konsumi i gorgonzolës zjat jetën. Ky është konkluzioni, do të thoni ju pse. Sepse përbërë si kryesori i gorgonzolës është spermidina, një molekul që bën shumë mirë për zemrën, por edhe rrit jetë gjatësinë. Spermidina gjendet jo vetëm në djathë, por edhe në farat e sojës, mëlçinë e pulës, bizelet, grur, molusjet dhe karkalecat e detit. Ajo arrin të ullë presion i gjakut dhe të mbroj shëndetin e zemrës. Kështu që gorgonzola mos ju duket kështu si një produkt që thjesht është aty për pak shijet veçantë, por ju zjaska jetën, jetoni me i cilësi më të mirë. Përse përket shëndetit tuaj. Atere, dollon pak shkrin gorgonzola. Temperaturën e ke mirë? Po, po. Ska problem se... Dhe duhet ta trazosh me sa shoqë gjatë gjithë kohës, Mikla. Që mos të ngjisin gorgonzola, të përzihet edhe me kremin e qumshit, të bëjmë pak a shumë një krem. Çfarë aromë na erdhi? Filloi tani të na hapet oreksi. Edhe më fuqishëm. Do presim sa të zjejmë pak njokit, dhe njokit do t'i kalojmë këtu tek salca gorgonzolës, e do fillojmë pastaj direkt me... Atëherë, këtu kam përgatitur një krem speci, dhe një krem brokoli. Kremin e speci kam përgatitur shumë thjesht, i kam vendosur specat në furrë, i kam hequr lëkurën, edhe i kam kaluar në qep pak patate dhe i kam ngrirë. Vetëm kash. Edhe brokolin e kam zirë, të njëtën që e kam kaluar tek qepa dhe i kam ngrirë me pak buljon. Se kur themi kështu salcë brokoli e speta, duke që për është në një shkencë madhe, po fare thjesht. Shumë thjesht. Dhe në fakt janë dy ngjyra shumë të bukura, përveç të tjerave. Prandaj kam zirë. Dhe ko njokit në uj, kërkojmë pak ko, apo jo? Po. Edhe pak fare. Edhe pak fare. Ne kemi edhe 3 minuta kopë, jam e bindur deri në sekundën e fundë me Miklën, doja dalim të apërfundem të recetën. Ndërkohë shikoni pak të artin e bukur këtu. Okej. Atere, marim edhe... Po da bëj një pikturo, Miklë. Një vej për arti e vërtet. Okej. Dhe në fakt, njokit janë një recetë goxha e veçantë. Njokit. Dhe janë të shpeta në rastin kur i ke përgatitur para praktikës si kurse ke bërti, apo ja? Pa tjetër. Por kanë edhe njokit një teknik të veçantë. Jo të shdo kush mund t'i bëjt letas. Varet edhe nga patatja, se patatja duhet jetë pak... Nuk duhet jetë shumë, duhet të marim patatet e ndënjura. Që kanë sa më shumë... Nuk janë të patatet e reja që kemi në të tre, nuk duhet. Me patatet e reja nuk... Nuk bëhet. Nuk dalin njokit. Duhet t'jen pak të vjetra, t'jen në mosh. Patatet... Atere. Patatet një sezonit tjetër. Marim njokit. I kalojmë në këto mënyrë. I përzjej me salcën. Sa të mjera duken. Të marim të mamë shien e gorgonzolës dhe fillojmë dhe me impjatimin e
Dhe në rast konkret ti ke bërë 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 janë mjaftueshëm për një konsumues të ngopen. Po. Të ngopen njokit. Atëherë. Kam patatën. Një mrekulli në fakt. Atëherë. Vërtet fantastike. Kjo është pjata. Atëherë. Do t'i jetin edhe pak tartuf si për. Po. Tartufi që është kaq i mirë dhe ti zgjodhe që t'ja hedhësh kështu tartufin se mund t'jenë dhe alternativat e tjera për t'u gatuar. Pse në këtë mënyrë, Miklo? Po duket edhe më... A për t'u dukur më bukur? Më bukur, se mund t'a vendosi edhe këtu brënda, po do dukesh pak më... Dhe mund t'a konsumojmë edhe kështu, tartufin, apo jo? Kjo pjata është pjatë e sukseshme në Gjermani? Pa tjetër. I duan njokit? I duan dhe eci si lume. Si lume. Do me thënë, e preferojnë ato guzhina në stil alla italian, me që se ti eksperiencë më të madhe e ke patur atje? Dhe italian, Gjermant kam mërë që i preferojnë shumë salcët. I duan. Duan atë bukën të... Ta lyen mirë, ta ngjyen aty edhe ta shijojnë ashtu si ç'duhet. Kështu që ti je përshtatur më së miri apo jo edhe në eksperiencën tënde në Gjermani? Çdo guzhinierët atë kanë bredhin, shëtistin... Edhe marrin eksperiencë edhe japin, apo se ti jep edhe nga eksperienca jota italiane dhe unë uroj që eksperienca jota atje tjetë sa më gjatë, sa më e bukur, edhe sa mirë që erdhe sot këtu në shtëpinë tonë. Edhe me zi po prisëm, të ndrejtë. Do bësh disa pushime në Shqipëri. Po pa tjetër. Disa ditë të i kështu. Shkara zi se puna në apret. Falemderit Miklo të lumë shinduart. Shumë falemderit. Super recetat të bukura në rrath parë, kur ishe, të apet orekse dhe super të shishme. Jam e bindur. Kështu që edhe në shtëpi mund t'i realizoni, sepse kuptuam që nuk ishte dhe aq e vështirë. Ne mish vazhdojmë e emisionin në shtëpin tonë, kemi temat e tjera, të cilat në apresim pas pak, për momentin shkojmë në publicitetë.